Katedrala në Natyrisë në Prishtinë merr një pamje magjepsëse në prag të festës së Krishtlindjes. Një periudhë e caktuar i paraprin kohës së Krishtlindjeve, e cila quhet Koha e Ardhjes, dhe janë 4 javë para kësaj të kremteje. Për të mësuar më shumë për festën e Krishtlindjes dhe tradita e mënyrën se si festohet në Kosovë, për Arbreshenfo na tregon Don Agem Çerkini. Atmosfera këtu si gjithmonë vazhdon të jetë e bukur, me aktivitete të ndryshme, natyrisht në kohën e ardhjes shumë intensive dhe kam përshtypjen që edhe ditët në vijim, kur do të intensifikohen edhe më fort aktivitetet, qofshin ato të përshpirtshme apo edhe të tjera të cilat e shoqërojnë këtë fest, të shkojnë për sëmbari dhe të jenë vërtet festive. Një periudhë e caktuar i paraprin festës së Krishtlindjes, që quhet Koha e Ardhjes, dhe janë 4 javë para kësaj të kremteje, dhe kryesisht në këtë periudhë, pra fjala është me të dilën e parë të ardhjes, që zakonisht është ose në fund të nëntorit, ose në fillim të dhjetorit, dhe kryesisht në atë kohë fillojnë edhe para përgatitjet, qofshin ato liturgjike me që fillojmë një vit të ri kishtarë me të dilën e parë të ardhjes, po edhe këto tjera që e shoqërojnë në kuptimin e dekorimit dhe krijimit të një ambienti festiv. Ai po ashtu thot se festa e Krishtlindjeve ka një tradit për nga mënyra se si festohet. Festa e Krishtlindjes tashme ka një tradit dhe Krishti një herë ka lindur në Betlehem, e mishruar fjala e Zotit që do thotë hyj është bar njeri, ka marrë formën, trupin, natyrën njerëzore dhe në këtë mënyrë i ka ardhur në njerëzit në takim. Dhe që atëherë vazhdon të përkujtohet kjo ngjarje që është ndër më të gëzuarit në historinë e njerëzimit. Pastaj, për sa i përket kremtimit të festës, ajo lidhet ngushtë me papën Telesforin që në shekullin e dytë e këndej, ndërsa festa e Krishtlindjes me formë liturgjike fillon të kremtohet edhe më solemnisht në Romë, qysh në pjesën e parë të shekullit të 4-të, që lidhet ngushtë edhe me një kalendar të atëhershëm liturgjik që ka të bëjë me vitin 336, kur gjenden shënimet të cilat flasin për Natus Christus in Betlehem Judee dhe përkujtojnë këtë ngjarje të lindjes e Krishtit në Betlehemin e Judes. Festës së Krishtlindjes i paraprin Koha e Ardhjes, e cila përbëhet nga 4 javë, e që kjo pasqyrohet në kurorën e Adventit me 4 qirinj. Është periudhë e cila na fton në përgatitje për këtë kremte, një periudhë kohore e cila na nxit dhe motivon që edhe me përshpirtni të angazhohemi lidhje me përgatitjen tonë shpirtnore për këtë të kremte të madhe. Këndej, janë edhe motive e simbolika që e shoqërojnë këtë kohë, siç është edhe kurora e Adventit, që e shohim këtu përpara me 4 qirinj, dhe i referohemi natyrisht me thënje të ndryshme pikrisht javëve të caktuara, sepse çdo e diell, ato 4 të diella, kanë nga një porosi të veçantë që e karakterizojnë atë, si një nxitje, motivim i ynë që të meditojmë mbi fjalën e Zotit, që të meditojmë mbi këtë ngjarje të madhe për historinë e njerëzimit e në jetën tonë të krishterë veçanërisht. Kur jemi te kremtimet e Krishtlindjes, një pjesë e rëndësishme e saj është edhe Betlehemi, i cili daton nga viti 1223 nga Shën Francesku i Asisit, i cili kishte një përshpirtni të veçantë ndaj Krishtit Foshnjë. Sipas Don Çerkinit, Betlehemin e krijojnë edhe familjet katolike. Hera parë që shohim ose që dim për një Betlehem të krijuar është pikërisht nga ai në vitin 1223. Dhe që atëherë, më thonë në jemi në fillim të shekullit të 13, që atëherë Betlehemi është ba pjesë që e shoqëron gjithë kohën e Krishtlindjes, që në kohën e ardhjes,
sidomos deri në festën Epifanis, që është dita e 13-ve, të cilën e shënoj me 6 janar. Pra, Krishtlindjet e kanë kohën liturgjike, e cila fillon në vigjilje, në natën e shenjtë, 24 dhjetor, dhe përmbyllet pastaj me të diellën e pagëzimit të Krishtit, që e shënojmë pas festës së dëftimit. Mirëpo, kur jemi të para Betlehemit, sigurisht që vetë fjala Betlehem, kjo qytezë në tokën e shenjtë, ka një histori të lashtë dhe i referohen këti vendi edhe në librin e Zanafilës, pastaj, sidomos, Mikea profet, dhe i njohur si vendi Efrata, që i referohi në fillim Betlehemit, do të merë pastaj emërtime deri te ai Betlehemu, sidomos me ardhjën e hebrejve në atë zonë, njohur si shtëpia e bukës, sepse Betlehemi nuk është larg Jeruzalemit, do të thonë dikun 7 kilometra, 8 kilometra në jug të Jeruzalemit, në drejtim të detit të vdekur. Dhe ishte, po thuaj se vendbanimi i fundit para se të arrinte në shkreti, por njihej si tokë e pleshme. Prandaj edhe merr këtë emërtim si toka e bukës, shtëpia e bukës, vendi ku kishte bari nomad të cilët tregtonin me frutat të ndryshme të tokës e kështu me radhë. Përshkrimi i ngjarjes të cilit Shën Francesku i referohet bazohet në Ungjill. Edhe atë sidomos në Ungjillin e Shën Lukës, i cili në detaje e përshkruan në mënyrë të mrekullueshme këtë ngjarje të lindjes së Krishtit. Dhe në këtë kuptim pastaj engjëlli që e shohim i referohet engjëllit Gabriel, i cili sjell lajmin e gëzueshëm, pastaj barinjve, pastaj shohim në qendër Marinë, që është nëna e Krishtit, dhe Jozefin, që është shoqëronte familjen e shenjtë, si rojtar i familjes së shenjtë, kujdestar i Marisë, sepse këta ishin të fejuar. Dhe pjesa tjetër, ne ende nuk e kemi të vendosur Krishtin foshnjën në mes tyre, sepse ajo zakonisht vendoset pastaj në natën e Krishtlindjes. Ndërkat sa i përket vizitave, a i thot se katedralja vizituat mjaftueshëm, por në kohë festash, numri vizituarve rritet edhe më shumë. Kjo përshka këta ambientit të bukur i cili është krijuar në katedrale. E për këta ambient, Dona Gjem Qerkini thot se ka pasur për kujdesje nga njerës vullnet mirë, sidomos nga të rinjt. Me gjithë modestin mund them, pa eksageruar asgjë përveç qërave që të duken se janë më të nevojshme, mirë po shumë në këto detaje kujdesen motrat e nderit, të cilat shërbejnë këto, pastaj janë shumë tri e treja studente që u qëndrojnë afer dhe u ndihmojnë, por aty këto nuk mungon as ndihma ime. Ndërkaq për festimin e Krishtlindjes në aspektin fetar është agenda e njëjtë. Misha mesnatës është gjithmonë mesnatë, me 24 dhjetor, i paraprinë natyrisht pritja solemne që bëhet në mbrëmje, me rastin e festës, për njerëzit që vinë dhe urojnë, dhe në këtë mënyrë përgatitemi nga dalë për fillimin e meshës, por para se të fillojnë mesha, zakonisht me dhe një program të shkurt, qoftë nga fëmijët apo të rritë, që të krijohet taj ambient i këndshëm para se të fillojë kremtimi, edhe ato gjëra bëhen, pastaj është dita e festës, sepse për ne dita e Krishtlindjes është e kremte, pa marë parasysh çfarë dite bie. Këtë herë vigjilia i bie të diellën dhe dita e festës është të hanën. Dhe të hanën pastaj meshti kemi sikur çdo të diell, që do të thotë me oraret e caktuara. Pjesa më e bukur e Krishtlindjeve është vetë Krishtlindja, shprehet priesi fetar i katedrales në Natërisë. Si e kremte, nga thënë pastaj shumë detaje mrena vetës, por sigurisht që ndërporosit thelpsore të Krishtlindjes lidhen ato të përkujtimit e kësaj ngjarjeje, se hyjë është dashuri, dhe në këtë kuptim, ai është denjuar, përvojtruar që të vi, në takim me njerin, sepse është në kërkimin tonë të gjithve, pa dallim. Prandaj, porosia më veçanë që do thëja është se këto kremë të naftojnë që edhe ne të mundohemi të arruajmë të gzime këtë dritë në shpirtra tanë,
që ta dua ma fort njani tjetrin, që të vihemi në shërbim të njani tjetrit, dëshmi të shenjtërve, e sidomos të shënën të rezës, se këtu ndodhemi në shëtënorën e saj. Prandaj, këto janë ato detajet të cilat përveç ceremonive, të cilat ndoshtar na kujtohen qoftë si rutin, qoftë si gjera formale të cilat mbahen gjatë tyre ditve, por ajo thelpsorja është se janë e kremte, fest që thrasin bekim njëtën e njerëzve. Për në fund, Don Qerkini ka një mesazh për gjithë shqiptarët dhe për të rinjtë në veçanti. Mesazhi im do të ishte që ne të vazhdojmë të ruajmë paqen në zemrat tona, sepse Zoti vjen në botë që të sjell paqe mes njerëzve. Pastaj që të ketë jo vetëm në kuptimin formal një tolerancë mes njerëzve, por një dashuri me praktike, në kuptimin e plot të fjalës, të shërbimit e njëri tjetrit, dhe të jenë të bitë dritës në vend të errësirës, sepse ajo është më kuptim plotë dhe për të jetojmë.